fëmijët, një botë e vogël dhe pa fundme. Një fillese pa fajshme e krijesës njërzore. Një historie të gjatë që zëfil gjerë në përkryerje. Fëmijët, një bukuri që nuk njeh rival. Një zanafil që nuk resht së mrekulluari. Një hieshi që mposht vet magjin. Hapat e parë të një rrugëtimi të gjatë. Sendet, gjallesat, figurat, ngjyrat. Fantazia shpaloset e paprangosur. Universi flatron krah lëshuar. Flet bardha, zë të popullohet. Heshtja thyhet nga cicërimat. Kaosi përhumbet në harmoni. Zhurmëria shkrihet në paqësi. Fëmijët, bashkësi filizash të një ardhmërie të rriturish. Shumësi originalitetesh në një univers fantazor. Parathënia e paqtë e një bote në krijim. Piknisje e një itinerari të plot zigzagt. Rallat për këdhelin aratin fëminore. Vizatimet përvizojnë horizontet e bot kuptimor. Shkronjëzat u dhëftejnë zanafilat njëhosore. Recitimet kurorzojnë e bilbëzimet ëndërore. Lodrimet për cilin në oaze lumturore. Në botën e të rriturve, në botën e alienve, gjithçka ndodhet veç një hap më tutje. Është e pranishme. E prekshme. Por një herazi e pakapshme. E te i kaluar. E parikthyeshme. Dhe duket sikur planeti fëminor grish për një hop të përtejshmet, thëret për një qast të larguarit. Kërkon rikthimin në bardhësi. Tundon pashmangshëm si vet natyra.
dhe duket sikur fantazia fëminore fton për një hop ndër urryesit. Thret për një çast dy luftuesit. Kërkon rikthimin në pafajsi. Dhe duket sikur shëmbëlltyra fëminore çarmatos për një hop zemërgurësinë. Është për një çast pa drejtësinë. Rikthen në univers dashurinë.